kombëtare? Ekziston si mundësi? Po si mund të jetë problemi i sigurisë kombëtare për një kandidat? Ora, ekziston si mundësi tani? Që ka një certifikat siguri të top kozmi. Këta japin vetë zotit bukë vetës. Pastaj, këto janë shashka. Po ne, a na rezultoi të marrveshja detit person me gjitha certifikatet e sigurisë që kishte një problem? Sepse kryeministri ka marrë takim me presidentin e Republikës. Dhe ka marrë takim edhe me presidentin e Republikës dhe në dienin time, dhe si që tha dhe kryeministri sot në kuvend, presidenti nuk ka dhënë asnjë arsye të qëndësishme që lidhet me cilësitë e kandidatit. Po më keq, që jemi takim 8-8 sigurisë kombëtare. Dhe presidenti pretendon që ja ka thënë atij dhe ndeshit. Dhe presidenti i Republikës. Ti po mendon se ai është konstitucionalist, juristika? Jo, më s'po i flas për këtë.